Edhe votoni par excellence nuk votohet. Si? Edhe votoni sepse ne mund të jemi ndryshimi, nuk votohet. Atëherë marrim radhë, marrim radhë. Atëherë, historia jo botërore, po historia e një fqinji e vllajt ton. Asnjë vend në rajon ton na tregon se si vend në rajon nuk ka më tinë klasë politike. Asnjë konkret. Ne kemi ndryshuar gjithë vetëm sistemin me grushtin e zhveshur, jo grushtin politik. Pra tani jo ndjesë se po marr shumë shumë megjithëse nuk e kemi në pandemi. Ne do të kesh parasysh gjë. Edhe po drejtë vërtetën shumë pak politik. Po 30 vjet kanë shëmbyer që është dy forca politike. Po jeta një është kryer në trashëgiminë e tyre. Ja tu prit këta më burr. Na ikurinia duke prit që ta bësh Shqipërinë. Ta kë, sepse këta janë tre. Fal, themun me që po thua këta. Me që po thua këta, Partia Demokratike sot ka kandidat për bashkinë e Tiranës, një çun 35 vjeç, që quhet Belind Kalliçi. Atë gjaktëri pra. Jo quhen gjaktëri, ajo është gjakuri. Ti nuk mund të thuash Belind Kalliçi, ti nuk je 35 vjeç. Edhe një herë. A ja ku është? Kush është ndryshimi mes te dhe Belind Kalliçit? Pse është miri Belind? E para unë s'po garoj për të them që Berisha dhe Meta e kanë gabim. Belindi se ka këtë guxim. Kush është miri? Unë apo Belindi? Kjo është populizëm politik. Pse pas kanë gabim ata dhe nuk e ke gabim ti? Po sepse po pse ti ka bërë kështu? Unë kuptova gabimin ti. Po ishte drejtori i qeverisë të Berishës apo mbasi ike nga qeveria? Pse ata e kanë të drejtë? Ata duhet kishin ardhur për të, duhet kishin situar dhe duhet ta kishin bërë në Shqipëri tjetër. Si ta bëshin? Fakti që s'kan ardhur dot të pushtet. Kush kanë fituar? Kush kanë bërë dot në Shqipëri tjetër? Do të që ata i kanë ka fituar? Kush ka fituar? Berisha s'ka fituar Sali Berisha? S'kan fituar ata? E mirë dakor, janë në pushtet. Jo, s'kan fituar ata. Pasherë pak të edhe pasherë. Pra, kjo është bashkiatë i Umbedit, ta serëm njerëzve. Këshilli bashkiatë. Fatkeqësisht edhe Umbedia i qytetit. Për cilën ti e di se unë çfarë mendoj? Këshilli bashkiatë i vjetër më është parlamenti i qytetit. Po vetë problemi është se çel dikuar si gënjeshtar dhe mashtruar bashkiatë. Kjo është diferenca. Parlamenti i Umbedit 40 vjeç, ne çon nga. Jo, është 24, pa kusht. Jo, është çështje moshe. Pra është çështje moshe. Edhe një problemi është që unë ne jemi të rinj, nuk na tregon gjë. Problemi është ka të dyja bashkë. Çfarë ke bërë deri tani? Atëherë, dhe kjo është gjykimi, gjykimi, dakor, përgjigje. Çfarë kemi bërë deri tani? Jo, më përsëri. Do të dëgjojmë. Çfarë kemi bërë deri tani? Pra, kur dalë të bashkëtesë.